në të vërtet letër kryeministit nuk i kemi dërguar qeverisë kurti. Me ordinën e qeverisë kurti ne kemi fillu bashkëpunimin e parë, edhe kemi pas takimin e parë me kryeministin kurti, ku na ka ftu vetë si koalicion i organizatat shoshi civile që ka qenë edhe rilje të konsen, dhe më thonë kemi qenë edhe ne 4 partë. E ju i keni shprehur pra qëndrimet dhe kërkesat? Qëllimi takimit ka qenë me përshkru edhe me paraqit gjendjen adekuatet të komunitetit, sidomos komunitetit Rame Gjithjan dhe Ashkali në Kosovë, i kemi paraqit kërkesat dhe nevojat e tyre, ku gjithashtu dhe ka uzën tonë si organizatat shërshit civile që me pasin bështetit prej qeverisë, e sidomos prej pjesës liqëbërzve dhe liqëzbatuzve që është dhe Parlamenti Kosovës. Kemi fillu me takim, kemi vazhdu të kemi bashkëpunim shumë të mirë edhe takimet vazhdushme me zyren e kryeministrit, ku kemi ndarë vazhdimisht eksperienca, përvoja edhe po ashtu kemi ndarë dhe raportet ndryshme cilat në vazhdimisht i hartojmë edhe i publikojmë si kësim. Por letër nuk kemi dërgu përshkak se kemi pasë bashkëpunim të vazhdushme. Po, kryeministrit Hoti e kemi dërgu letër. S'patet mundësi të takohani me kryeministrin Hoti që të flisni drejt për s'drejti për nevojat, kërkesat, mundësit, vështirësit? Faktikisht edhe ideja e shkresës ose letrës që kemi dërzu të qeveria Hoti ka qenë që një për kërkesave tona në kuadrë të letrës ka qenë që të organizojmë një takim të përbashkët të koalicionit shëshit civile edhe të kryeministrit, ku në atë takim dhe të shpëndohen eksperiencat ose do të diskutohet për qështjen e komunitetit, sidomos për qështjen e këti fondit emergjent ose fondit për rimbërkëmbje, sepse është momenti i fundit ku do të me bo përpjekje ose do të me bo shtytje edhe për mes kryeministit o edhe për mes parlamentit që komuniteti Rame Gjithjan të jenë përfitus të këti fondit, përshka kësë janë prej kategorive të njerëzve që mas shumë t'i ka nevoj, e që faktikisht problemi i pjesmarje që tënë në përkëto, sidomos edhe në skema sociale, ku ka qenë skema sociale që la ka ofruën si që të marën dy paga në të njëjtë në kohë për një ndimu komuniteteve, në veçanti komunitetit Rame Gjithjan Ashkali, ka qenë shumë e vështirë përshka të mungesës e informacionit, edhe një kësisht përshka këtë kriterëve që kërkohën shumë të mdoj edhe në shumicën e rastëve këtë komunitetet nuk i përcojnë kriterë. Shë që qëllimi ka qenë i letrës këtë dhe me shënë me pas një takim, edhe më mundu që zbashku edhe si koalicion për një kësisht edhe si kryeministri me bo këtë shtytje që komunitetet me qenë pjesë e fondit për e më këmbja. A ke